Se jam i bindur që qytetarët shqiptarë janë shumë të shqetësuar për situatën në periunin Kosovës. Çdo ditë njerëzit atje, jo vetëm komuna serbe, po edhe fshatrat banume dhe në shqiptarë. Periun po kryen era luftës, qëndrimi i qeverisë serbe dhe i presidenti Vučić është një qëndrim agresor, qëndrim luftën zizër. Në shqiptarëve dhe në periun Kosovës, me shqiptarën që banojnë në rëmëci në Sabin, në komunat e Preshevës, duhe në orësit e Medveqës. Dhe tjera që pasuan në Balkan, nuk mjaftoj për sërbë, për vënimi dhe vënimi i mbi 21.000 grave, nanave, motrave tona, nuk më rëma që 1.600 trupa vazhdojnë, nuk gjenden akoma, sepse Serbia gjënët dhe fjale, vazhdon të luaj lojën e sulmit. Për qitarëm, duke qemë se ne shpeshherë kemi ujkun brenda vafës, në vend që të financote dhe të qote në hangë direkt Serbinë. Të më shërbimet me i dhanë Serbia, pak e ku si fillim trupat të cilat kemi bë 23 vite që i kërkojmë dhe nuk gjinën bë 1.600 trupa, dhe si kur